Një njoftim verbal për të mbledhur materialet e kioskave dhe bareve, pasi KMT do të nisë për pak ditë shëmbjen e tyre, ka detyruar 40 sipërmarrës nga zona e Zvërnecit dhe Nartës të protestojnë pranë Bashkisë të Vlorës. Ata pretendojnë se disponojnë leje shfrytëzimi nga njësia administrative për të punuar gjatë sezonit veror, ndaj dhe nuk janë dakord me vendimin. Para 3 ditës na bën një inspektim, dokumentat rregullta jeni pa leje ndërtimi. Po ja ku e ke leje shfrytëzimi me konstruksion të lehtë dërat. Lejen e shfrytëzimit e kemi marrë në 2011-ën. Dhe në vazhdim çdo vit, sepse kështu është kontrata. Nuk ka asnjë njoftim zyrtar me letër, kanë thënë na e hëna dhe tutje duhet të largoheni që të meni materiale dhe të largoheni. Në të kundërt, shteti do t'i prishi dhe do t'u gjobiz. Pa asnjë lloj konstatimi, pa asnjë lloj vendim prishje. Kërkojmë të paktën të kemi një letër zyrtare. Më vonë ta kemi si për të hapur një gjyq apo diçka. Jo kështu pa asnjë lloj në mënyrë verbale. Disa prej tyre për të ngritur këto biznese sezonale kanë marrë dhe kredi, gjithashtu kanë kryer dhe shumë investime. Ne para fillimit sezonit kemi hedhur gjithë shpenzime se bëjmë luftë me natyrën, bëjmë luftë me rërën, bëjmë luftë me erën, me kripën që na prishen të gjitha gjërat, shezlonet prishura, investimet pa para. Ne jemi me minus 30 milion lek të vjetra sot. Kemi marrë kredi për të shyrë fëmijët tanë atje, nuk kërkojmë lëmosh. Kemi paguar taksa tona, sa na ka kërkuar bashkia, pavarësisht se s'ka ardhur pastroj asnjëherë. Të kushtet që duan këta budon punojnë, mos ta prishin lokalet. Na vjen ndashi që fillon sezoni na thoni që duhet të ikim çiktej. Si do ikim çiktej, valla kemi marr kredi, paguam kemi për plane. Pas protestës, një përfaqësi e këtyre sipërmarrësve u takua me nën kryetarin e bashkisë. Ata morën dhe një premtim. Kryetari i bashkisë ka marrë një takim me ministrin Lleshaj dhe ka marrë pothuajse 100% pozitivitet për mos të ndryrë.